Përfitimi i dëmshpërblimit për burgu në kohën e komunizmit ka quar një tjetër ishte përndjekur, Edmond Vokshin të ndërmarr aktin ekstrem të vetvrasjes, duke prerë damarët. Kanë qenë miqtë e tij ata që i kanë dhënë ndihmën e parë duke dërguar në qendrën e traumës në spitalin ushtarak. Ndonse jo në rrezik serioz për jetën, ai nuk e ka marrë ndihmën urgjente nga personeli mjekësor. Së paku kështu pretendojnë familjarët. Për një report, e bija Marina Vokshi shpërten e një lumë akuzash për shërbimin në spitale e madje dhe ndaj shuqatës e të përndjekurve. Babain tonë e gjetëm tuk e pyrë një cigare, brënda urgjensës, që ai mund të dishtë edhe krevatin, një kosisht. Ai është me probleme mendore, këto i kishin lëndë vetëm fare, as një loj për kujdesje, as gjë. Ne denoncojmë këtë shtet edhe absolutisht shoqatën e të përndjekurve politik, të cilët e kanë çuar situatën deri këtu duke mos i paguar ata dhe njëkohësisht duke mos i trajtuar ata për problemet që ato kanë si pasojë e atij regjimi. Në akuzën për propagandë, Edmond Vokshi ka vuajtur dënimin me 17 muaj burg në vitin 1988. Sipas të afërmve, aty ai përfundoi në depresion duke tentuar të vetvritet, për të dërguar më pas në spitalin e psikiatrisë në Elbasan. Që atë herë ai është marrë në kujdes nga familja e tij dhe sot, po sipas të afërmve, ai nuk ka marrë asnjë kësë dëmshpërblimi, sipas statusit të përndjekurit. Të kundërtën pretendon Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinis, e cila thot se Edmond Vokshi sipas ligjeve në fuqi është dëmshpërblyer me 1.194.000 lek. Sipas ministrisë, shteti detyrohet atij edhe 300.000 lek për shkak të një gabimi nga qeveria e kaluar, i cili do të rregullohet nëpërmjet një VKM-je të posaçme.